Por forit përkone tashme, o shko një djal ka uftu në disa vende, për gjithsi njërës di din vendet ku bota moraliteti kështu hapta smo. Ka uftu në ato vendet, për me bo haram, kur ka vetmu me atë vajzën e cila o shko në ati dhe është afru me bo moralitet, dhe ajo vajza ka shiku të nalë dhe kiu ka qëdit. Kur ka pa e, se mbi tavolinën e vete ka pas një but i cili ka, du thome, ka nadhuru ato budhën. Edhe kur e ka pa e, u ka qëdit, u ka qua kjo lavirja, edhe ka marrë një copë pishkir, edhe ja ka fuksa prenda. Du thome, zotit vetë, pigurit, ato që i besajnë. Ki djali musliman, musliman, ndalët dhe qëdit, edhe qka pa, thot, lima dhe faldi dhali, për qka e bon etiket? Kiu ka përgjegjë, ka thënë, vjen marrë dhe turp, unë ta bëj këtë punë të keqe para zotit tem. Para menda, zotin e vetë, ki ndalët dhe kujtot, që atëherë ka levrita imoni ati që i kam betë pak në zembar. Thot, kjo për i vjen mara, për i një gurit e cilët e kanë dhend, e kanë dretue, që asë nuk fol, asë nuk dëgjon, asë nuk gjë, këto e kanë zbukuru vetë me dalë, se kanë zbukuru. Edhe kjo për e mlonë për i vjen marë. Mu më Allah u dhul gjelan për 7 ka qilë më shë dhe më dëgjon. Edhe mu më su më vjen marë. Qohët dhe hikën dhe dhe për jashtë dhe bën tobet Allah u gjelëshan.